E adhurojnë për vullnetin e tij, për dëshirën që ka ndaj të bukurës, por jo pa kalimtar çuditen kur pranë tyre 81 vjeçari shkrep fotografitë çastit kundrejt pagesës sa do të vogël. Ky është Hysen Dule nga qyteti i Përmetit. Aparatin e parë fotografik Dule e ka parë gjatë kohës kur ishte ushtar, ndërsa mësimet e para për përdorimin e tij i ka marrë nga koloneli rus. Kam qenë pasaliman me sovjetikën. Sa vjeç ishe? Atëre kam qenë 27 vjeç, generali sovjetik e kisha aparatin, edhe ai na psoj. Ai na psoj më shumë neve për të marrë sekretet armikut, për shembull, në atë kohë. Çdo ditë 81 vjeçari Dule merr aparatin fotografik dhe pret pranë parku të rinia kalimtarët që preferojnë të ndalojnë kohën për një çast. Po dalë në orën 10. Në 10 edhe i virotë të të bëndalë, edhe në djerë në një foto ati, foto çasti. Pasi ka kaluar disa orë të bukura dhe ndoshta ka pasur fatin të fitoj ca të ardhura më shumë, a i kthehet në shtëpi për të rikthyer prapë të nesërmen.